Studiuesit nuk janë të sigur se çfarë shkakton sulme paniku, por ata e dinë se disa gjëra mund të arrisin rezikun. Është e rëndësishme të kuptoni faktorët e rezikut, për sulmet e paniku të përgjithshëm për të adresuar më mirë dhe ndoshta, dhe parandaluar ataket gjatë natës. Këto janë disa nga shkaktarët e mundshëm për të gjitha llojet e sulmeve të panikut. Stresi, edhe nëse nuk jeni përjetuar një ngjarje të rëndësishme të jetës suaj që ju ka shkaktuar një sasi të madhe stresi dhe ankthi, mund të jeni në presionin e stresit kumulativ që ndërtohet me kalimin e kohës. Gjenetike. Nëse keni një antar të familjes që ka një histori sulmesh paniku ose çrregullim paniku, mund të keni më shumë të ngjarë të keni dhe ato. Kushtet themelore, kushtet të tilla si çrregullimi i ankthit shoqëror dhe ankthi i përgjithësuar gjithashtu mund të shkaktojnë sulme paniku. Smadhimi. Smadhimi është kur ju e ktheni një ndodhi në diçka më serioze se sa ajo që është, e cila mund t'ju bëjë të besoni se një ngjarje jetësore është fundi i botës ose e diçka që ju nuk do të mbijetoni. Katastrofizimi. Kjo është e ngjashme me smadhimin. Nëse katastrofizoni një situatë, mund ta bindni veten se një situatë ose ngjarje do të sjellë një rezultat shumë të vështirë. Frika nga pësimi i një sulmi paniku. Kjo në fakt mund të rrisgjasat e përjetimit të një sulmi paniku. Dhe mbi analizimi. Nëse jeni duke menduar më tepër se sa duhet për një situatë, ajo gjithashtu mund të jetë problematike dhe të shkaktojë një sulm paniku. Kjo është veçanërisht e vërtetë nëse ju çon të parashikoni një ngjarje negative në të ardhmen ose të besoni se të tjerët ju shohin në një dritë negative.